Lali, ndërkaish, si do të ndikonte pra kjo qasje në marrëdhëniet e Shtetit Bashkuar të Amerikës me aleatët europian? Në Gjermani kemi një krizë, është shkaktuar një krizë realisht me fitoren e Trumpit, sepse majta, mund të them, e qendrës në pushtet në Gjermani, me kancelarin Scholz, dhe largimi apo shkarkimi i ministrit të financave të liberalëve të ri, FDP-s në Gjermani, do thot me automatizëm ka shkaktuar një krizë qeveritare që është edhe parlamentin për zgjedhjet të reja. Do thot, në Gjermani është tu kriju tereni për në mardhë në pushtet demokristiant dhe social-demokristiant e Bavarez, aleate motër e partisë demokristiane Gjermane, dhe mendoj që problemi mes Gjermanisë dhe Amerikës qëndron në politikën e tarifave doganore, nuk kanë do një kundërshtim tjetër më të them të veçantë, sepse mund të them 158 miliard ka qenë volumi i eksporteve në vitin 2023 i Gjermanisë në Amerikë, dërsa 95 ka qenë e kundërt e Amerikanëve në Gjermani, dhe do thotë dikun 63 ka qenë bilanci pozitiv për Gjermanë. Me 1.4 tarif doganore. Te francezët është, mund të them, për shkak të se Franca është forca atomare në Unionin Evropian, pa Anglezë, edhe se Macron ka citu një fjali që ne duhet të kujdesim për shtëpinë tonë dhe duhet të krijojmë konturat për sigurinë tonë. Fjallin e ka për vizionin e një armate evropiane. Mirë po, francezët në politikën e tyre tradicionalisht din në momentet të caktuar edhe përshka të nevojave të brendshme të politikës e brendshme nuk në gjendja është të mirë, sepse mund të them partia djathe Le Penit është bukur e fort në Francë dhe mund të ndodhë që në zgjedhjet arshme me ardhjen e Trumpit të është një impuls që edhe në Francë të kemi ndryshimet në strukturën e pushtetit, dhe duket që Evropa në raport me Amerikanët dhe e majta ku gjindet Evropë ka paka shumë probleme me përpës Gjorgje Melone, kryeministes Italisë, e cila do tjetë via ndërmjetësimit Unionit Evropian me Amerikanët, dhe Viktor Orbani kuptohet kryeministri hungarës që ka qenë, mund të them, më i gëzuari dhe më i lumturi me fitoren e Trumpit.